Në rrugën Bajram Kelmendi në Prishtinë, piktori Ramiz Krajkova ka vendosur që të hapë galerinë e tij, Krajkova Art Gallery, në të cilën ka prezantuar rreth 100 vepra të tij, të cilat kanë të bëjnë me Prishtinën e dikurshme, me qytetet e tjera dhe të kaluarën e tyre, peizazhe të ndryshme, si dhe abstrakte të cilat prezantojnë histori. Qytetarët të cilët e mbajnë mend Prishtinën e dikurshme thonë se përmes këtyre pikturave po kthehen në rinin e tyre, në Prishtinën që ishte krejt ndryshe nga kjo që është sot. Tu posh e posho shumë çka nga Prishtina e vjetër, edhe nostalgia ime pastaj po kthehet andej kur kam qenë i ri, e kam bajtur mend shumë pamje nga kjo. Ka kjo që kjo qytet, ku tani momentalisht shumica këtyre pamjeve nuk ekzistojnë më. Ramizi i ka përjetësu me këto piktura. Këto do të janë si dokumenti Prishtinës vjetër që ka qenë, edhe të gjithë më sani këte mi që janë tash, bëja gjenë mosh, besoj që edhe ata kanë dëshirë që të shofin edhe të përtrinë pak ato kujtimet e veta. Në këto piktura janë të paraqitura lumenjt që Prishtina kishte dikur, krojet që shërbenin për të gjithë qytetarët, rrugët në për të cilat ka shumë kujtime, si dhe shtëpit të cilat janë pjesë një të kaluare që sot ka mbetur vetëm në pëlhur. Piktori Ramiz Krajkova tha se në këto punime ka paraqitur shpirtin e tij, përderisa flet edhe për degradimin që sipas tij është duke u bërë Prishtinës. Jam mundu edhe me dhanën një pasyre sa do kudo të kalurës e tashmja është si është bërë krejt një shkatrim total i qytetit, sepse Prishtina dikur është mburë me rrugë, me pasërti, me pasuri të tyre kulturore, e që gjdo shtet në botë mundohet sa do kudo me i rujtë këtu, kush do që të vjenë me pas ka më ju të regu, fatkesirë sëtë nuk kemë. Nuk e kemi ndo asë që ta që në kam beten, dita ditës përshkatrohen. Ishin këto vetëm disa nga 100 pikturat që do të mund të shini çdo ditë në këtë galeri në Prishtinë, ku përveç kënaqësisë që do t'ju ofrojnë pamjet e Prishtinës së vjetër, shumë brez lënës do të jetë edhe rëfimi nostalgjik i autorit të këtyre pikturave, Ramiz Krajkovës.